Edin Kurti ka thënë se ende nuk ka marrë raport nga Bashkimi Evropian bin denoncimet e Kosovës për shkeljet e marrëveshjeve nga ana e Serbisë. Kreu i qeverisë ka thënë se pala kosovare është interesuar të zbatohet në tërsi marrëveshja, por që jo vetëm në enin 7. Ta dëgjojmë deklaratën e tij. Në takimin e 2 muajit të nivel të lartë, unë i kam dorëzuar një dokument me të gjitha shkeljet të Serbisë edhe të marrëveshjes bazike të 27 shkurtit të dakorduar përfundimisht në Bruksel, edhe të marrëveshjes 18 marsit në Ohër, që është pjesë integrale si aneks i zbatimit. Mirë po drejme sot nga ndërmjetësit, nuk kemi një qëndrim sa i përket denoncimit ton mbi shkeljet e Serbisë. Ne jemi të interesuar për zbatim të plot, të menjëhershëm të marrëveshjes, pra pa kushte dhe pa vonesa.